Rrethuar nga koronavirusi dhe me asnjë rast të konfirmuar deri tani, Shqipëria publikon disa nga skenarët për përballimin e situatës nëse prekemi nga virusi i ri. Kryeministri Edi Rama zbuloi se dy spitalet kryesore në Tiranë, si dhe shtëpia e pushimit e ushtrisë në Durrës, do të shërbejnë si vende karantinimi për të prekurit nga koronavirusi. Në rastin e parë të vendosjes karantinës, ne kemi përcaktuar disponimin e strukturave akomoduese publike të shtëpisë së pushimit të Ministrisë së Mbrojtjes në zonën e Durrësit, ku me OBSH-n është konstatuar përmbushja të gjitha kushteve dhe garancia për siguri të plotë për të gjithë. Shërbimi i smundjeve infektive në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe Spitali Universitar Shefit Ndroqi kanë gatishmëri bokse, dhoma izolimi funksionale. Në mbledhjen e Komitetit Kombëtar të Sigurisë, kreu i qeverisë theksoi se aktualisht nuk ka asnjë rast të konfirmuar, ndërsa i bëri thirrje popullatës për qetësi. Kryeministri sqaroi se janë marrë masat nga strukturat e shëndetësisë për të përballuar çdo situatë. 800 mjek dhe infermier janë trajnuar në shkallë vendi, ndërsa spitali infektiv është planifikuar i pari për pritjen e rasteve me koronavirus. Me një kapacitet 80 shtretërish dhe me një forcë pra të punojësve të shëndetësisë 109, nëse do të kalonim në skenarin e dytë që do të ishte nga 0 në 100 dhe 100 deri në 150 raste pra të prekura, sigurisht duke siguruar këtu të gjitha ato kapacitete dhe nevoja edhe në për raste të rënda, ky virus do të prekë dhe po prek të gjithë vendet, sigurisht mund të preki, probabiliteti është të preki dhe Shqipërinë, ne nuk jemi imun ndaj sëmundjeve infektive. Ndërsa kryeministri Rama përsëriti se sipas specialistëve dhe të dhënave të OBSH-s, 97% e të prekurve me koronavirus janë shëruar. Kreu i qeverisë këshilloi qytetarët të kufizojnë lëvizjet jo të domosdoshme mes shteteve. Deri tani në Shqipëri janë testuar për koronavirus 17 persona të dyshuar, të cilët kanë dalë negativ. Mbi 14.000 udhëtar që kanë hyrë nga pikat kufitare janë nënshtruar kontrolleve shëndetësore, ndërsa mbi 5.000 thirrje në ditë kryhen në numrin e urgjencës 127.